Në podrum, kuaj, familja jonë ka qenë e madhe, ka pas traktore, kuaje, ka pas Kuajt i mlejshëm me ato, edhe s'patëm çka me shti në kry, unë vazhdimisht kum bojt atletet nalta, me këcy pej 4 metrave, do me thonë i kum pas shumë speciale, edhe një atlete do tha e dhash ati në shtini në kokë, një që të kemi nejt deri sa na bartën më na kthy, na qujtën spion Jugoslav, na qujtën, çka na thanë shumë, na kanë fy, shumë na kanë fy. Në Shqipëri? Po, Zahiri u rroke me personelin, me atë, po gjithëherë e kam zbut situatën, e kam zbut situatën, e kështu. Baca Hasan, se kemi shumë pyetje, po mos t'jesh mi bësh publikut. Zahir Pajaziti ka qenë i njohur domethënë për vrasjet e policëve, inspektorave serbë që i kanë bërë dëme shqiptarëve, që i kanë keqtrajtu, i kanë maltretu, i kanë ra. Edhe ka qenë i njohur edhe për disa, domethënë atentat ndaj kolaboracionistëve, siç e quani ju. A keni pas ndaj listë ju guerilja kështu domethënë që Po, kanë me kena pas, ekzekutu? Po, qysh, jo. Keni pas listë edhe për shqiptar? Po. Kush ka Kaj qenë? për bashkëpunëtor të anmikut. Une nuk kam, në këtë punë nuk jam i rezervuar. Hiç rezervuar në këtë në këto momente. Se kjo është një histori, mos të harroj, që duhet shkruhet ashtu si ka qenë, mirë apo keq, duhet shkruhet drejt, duhet të tregojmë Hasanit, Hasan, Kush e konë? Ti ke kenë kë, e ke pengu këtë, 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 këtë. Për këtë arsye, ty të kemi babën ose vllaun, ose ta kemi likvidu. Edhe është kjo krejt normale, çdo shtet në botë këtë e ban. Po na diqysh dikush pej frige, dikush pej beleje, jo mos t'i qesëm këto sene se hakmerën familja, e të ftofën gjakra, tërta, vërta, shkojnë 25 vjetë. A, po nga kënjena. E vërtet. Po kush ka qenë listë, Baca Hasan, për me dollë me qenë sa ma korrekt? Po ty be që në letra i kam qëtu se... Ma vonë do dollë me aty, po kush ka qenë listë? Kanë qenë plot, kanë qenë o ti. Për shembull? Po, për shembull, kanë qenë besht, Shabani me të vlajnë. Po? Ka qenë Fadili Sulovici. Ka qenë Zymer Zymeri. Ka qenë kush tjetër. Ka qenë Maliq Sheholli. Ka qenë Ejup Bajgora. Ka qenë një Shukre. E pse Maliq Sheholli, se po më thot këtë diçka ky emër, është baboj i Fatmir Shehollit, pse Maliq Sheholli ka qenë? Çka ka bo ai që e keni pas në listë? Po i ty bebren e disha, se mas paku unë ju marrë me operativën. E kemi pas na sektorin operativës, i cili u marrë me njerëzit. E Fatmirin a e keni rujtë, falë që për ndërpres? Fatmir Sheholli se në një intervistë thuaj kena rujtë edhe djalin e tij Fatmirin. Unë kom thonë, po, kom thonë edhe po thamë, po... Dhe unë e keni rujtë Fatmirin me vra? Po, ka qenë, do më thonë, edhe Fatmiri ka qenë në atë baba dhe djali. Për shkak se rrethonat kanë qenë të tilla sofare, kurse sot janë krejt diçka tjera. E ma vonë, tashmë i ndjeri Maliq Sheholli, ndjesë post është vrau prej Fatmir Sheholli pretendon edhe thot që nuk është vrau prej ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Po, Fatmiri, ty be kom një, ka thët edhe, vallaj nuk ja ka mërzi, edhe, po të kallë dhe drejt, une, atëherë, po flas, atëherë s'ja kisha falë sekundin. Edhe, une e di që ai në ndëgjon, sot, po nëse ka kundër, ai letë vjen, letë vjen, Une e mirë pres, këtu i thëmë ngoj. Une heq, s'kam ujë në sy për këto sene, as si marrona... Ama po të po, se dolmi tema, e ka vrau që këja ju. Ngo bocit, ngo çka po të thëmë. Më shumë gotë thash por dhe. E mësuat e me këta farë... E vërtet, po veç po më intereson, e ka vrau që këja ju. Pa ka dalë më së gotë, qa po kutësh? Okej, Më së gotë. Hajde. Koha e ka hongër kashtën, a e ke ndije një po, fjalë? Po, ja, kashtën. Ato kohë kanë qenë shumë të ndishme. E 99% e popullit u nda nga ish okupatori. U përzun me mijra e mijra ish policë, mhm. ish ushtarak, e tjerë, e tjerë, ish punëtor, po, Kemi shumë pyetje për shtë përgudna. Po jo, në patë shumë pyetje, në vazhdojmë seria 1, 2, 3, 4, 5, unë e kam një, o te, po, po. një vagan, si, si ngrej e tre Po do mi konkretisht pyetje se qëtu interesant Unë e kom ni që Fatmir Sheholli ka thonë, du më ma shpallë dhe babën dëshmor, ndoshta kjo nuk është e vërtet. Se ma kanë Nuk e di, nuk e kom ni. Kom ni interno. Po? Tash është në pyetje. Se ka, ai po thot bandat kriminale të Serbisë. Mu veç po më intereson baca Can edhe njëherë kthehemi rikthehemi tek pyetja për të tretën herë. A e ka vra ushtria çlirimtare e Kosovës apo ju? Simas teje. Unë e di që po. A e ndjekmi një deklaratë e kam bashkë, çka thot Sokol Bashota në Hagë. Hajde. Regjia. Me me këmbënguli me qenë. Avokati Kadri Veselit i kërkoi ish-anëtarit të Shtabit të Përgjithshëm të komentojë si organizoheshin anëtarët e tjerë të organizmit kryesor të UÇK-së. A mund të themi se në atë kohë nuk ka pasur asnjë sistem në grupin tuaj të Shtabit të Përgjithshëm për të ndarë informacione me njëri-tjetrin për të ditur se çfarë po ndodhte? Ka ka shku aty ku ku vërtet e, e ka ni më të nevojshme se se duhet duhet me kon. Për ta dëshmuar këtë e përshkroi shkuarjen e Veselit në Rambuje. Nuk ka qenë i caktuar me shku nga nga shtabi i përgjithshëm. Çfarë forme ka shku, nuk e di. E, kanë ka, me kanë është konsultuar, nuk, nuk e di. Bashotës iu shfaq edhe komunikata për vrasjen e Maliq Shehollit që akuzohej të ketë marrë pjesë në varrimin e Millosh Nikoliqit. Pra, Fatmir Sheholli i referohet komunikatës 28 dhe thotë se është konkluzë familjare dhe e imja, se UÇK nuk ka gisht në vrasjen e babait tim. Po. Kush e ka shkruar komunikatën 28 është totalisht e pavërtetë në tri komponente. Zotri Bashota, a ka të ngjarë që Zëri i Kosovës i merr të paverifikuar informatat për veprimet që ndërmerrnin njësitë guerile? Ky është një ndër rastet që më së miri e ilustron këtë që po thoni ju tani. Faleminderit shumë regjia. Domethënë, kjo është një nga rastet që domethënë ky po thotë që Çka tha bre se s'e njeva mirë po. Sokol Bashota pe po ha çato që ka thënë Fatmir Sheholli. Kanjëherë ka pas rast që janë vra prej tjetër kujt e i ka marrë komunikatat veç ashtu në që goja. Qështu tha Sokolja? Po.